Amundet me agjeru pasifër, amund me agjeru pasifër dhe mos me formë dhe bine sabahën. Mundet me agjeru pasifër, mirë për nuk është mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, hani syfir, hani ushimin e bereqetshëm. Edhe pra çka muslimani është mirë me uqun syfir, me insistue, me çdo kush me uqun syfir, jo vetëm për shkak ushimit, por për shkak të shumë bereqeteve që Allahu xhelal i ka veçuar për besimtarin në kohën e syfirit. Dhe normalisht prej tyre është edhe sabahu. Sa ai që qon syfir e ka shumë më lehtë me prit me folën sabahun. Ama ai që nuk qon syfir aty i ik sigurisht se i ik sabahu. E kështu që sabahun me folën në kohën është obligim patjetër dhe ai që e lën bën mëkat të madh, ai që lën me qëllim bën mëkat të madh, sepse domosdoshmë dietar punë lënës namaz, ju e dini, është domosdoshmë shumë kategori e rrept e dënimit për atë që e praktikis namaz. Dhe për këtë shkak, na themi mundohu ta bësh prehi çosh syfir, ta hash syfirin se është pushim bereqetshëm, për ta kalu agjerimin malet dhe për ta falë sabahun. Nëse nuk e qunë syfir, për shemë e qunë, ta zonë syfir është në 3:36 shkopë për flasë, tu nuk e di sa është, e qunë 3:50. Ka ikë syfiri, ama ti falë sabahun, a bënë ma gjëru, duesh ma gjëru, dhe s'ke ngronë syfir. Do të vazhdojnë ti ma gjërim, edhe s'ke ngronë syfir, dhe nuk i arësi me hangër Ramazanin, për shkak se s'ke qunë syfir.